Cili është mesazhi I sekretarit përgjithshëm të NATO-s gjatë vizitës në Maqedoni? Cilat janë hapat që do të marrë kuvendi Maqedonisë pas refuzimit presidentit Ivanov për nënshkrimin e ligjit për gjuhët? Cilat janë format e bashkëpunimit mes tri kuvendeve të Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë? Për këtë në emisionit në kuvend të radiotelevizionit Kosovës flet kryetari I parlamentit Maqedonisë, zotëri Talat Xhaferi. Përshëndetje zoti Xhaferi. Përshëndetje. Pra fillimisht ju kisha dashur me që sot keni pas takim me të parin e aliancës të NATO-s. Cilat janë mesazhet dhe çka marrët nga ky takim? Në fakt paraqitjes festive të sekretarit gjeneral të NATO-s zoti Jens Stoltenberg para kuvendit të Republikës Maqedonisë, na realizuam takim bilateral në të cilën mes tjerash përsëriti edhe atë që e tha në kuvend para deputetëve se pas ndodhive të 27 prillit ata janë të themi të kënaqur në kuptimin e asaj se sa shpejt ka arritë që parlamenti dhe institucionet tjera të rimbëkëmben gjithësisht të vendosin në qetësinë e veprimit politik brenda institucionit dhe të kthejnë punën e parlamentit dhe institucioneve tjera në kuptimin e funksionimit të duhur për arritjet e asaj që ka është pritshmëri për zbatimin e reformave që si mbas raport progreseve edhe në kontekst të Unionit Evropian, po edhe në kontekst të NATO-s me procesin e aderimit për antarësim në NATO që referohen nga ande. Dhe nga mbështetja e më njëhershme që kanë dhënë edhe vetë sekretari gjeneral për shumicën e re parlamentare dhe për qeverinë, ata referuan se janë të kënaqur nga veprimet që kemi bërë deri tani dhe shpresojnë që ne do të mbetemi në atë vijë të veprimit politik këtu dhe sugjeruan që ata qëndrime që kanë qenë të shprehura në samitin e Bukureshtit 2008 dhe në mënyrë të theksuar dhe të shtuar në dy samitet pasuese, është vlerësimi se Republika e Maqedonisë kriteret që ka të bënë me antarësimin në NATO I ka plotësuar për post çështjes së tejkalimit të mosmarrveshjes bilaterale mes Republikës së Maqedonisë dhe Greqisë në kontekst të çështjes së dallimit me emrin e vendit. Dhe ata kanë shpresë, ashtu edhe u shpreh edhe vetë sekretari gjeneral, se takimet e intensifikuara në nivelin më të lartë dypalshe dhe me takimet përmes ndërmjetësuesit të Kombeve Bashkuame në Micit, japin shpresë se të dy qeverit kanë kapacitet dhe kanë gatishmëri që të referojnë gatishmëri dhe arritje të një marrëveshje të pranueshme për të dy palët, e cila do të ishte hapje rrugë për antarësim tonin në NATO. Ata mbështesin procesin e reformimit të legislativit në sferën e jurisprudencës për kontekstin e sundimit të së drejtës dhe shtetit ligjor. Mbështesin intencat dhe nismat që tani më janë në procedurë parlamentare për reformimin e sistemit të sigurisë në veçanti në kontekst të mbikëqyrjes parlamentare të subjekteve të sigurisë, zbulimit dhe kundërzbulimit në veçanti në punë brendshme dhe në Ministrinë e Mbrojtjes, njëherit dhe Agjencioni për zbulim kundërzbulim që është nën kompetenca të Kryetarit të Shtetit, por që ka kompetencë parlamenti për mbikëqyrjet punës saj. Dhe këto janë çështje për të cilat sekretari gjeneral u shpreh pozitivisht për atë që janë arritjet tona këtu dhe shpreson që kundrejt asaj mbështetje që kanë dhënë për Malin e Zi, që vitin e kaluar Mali I Zi të jetë vendi I 29 që pranohet si antare plotësisht e NATO-s, ata faktikisht ofrojnë mundësinë që bashkarisht të bashkërëndisin veprimet e mëtutjeshme deri në samitin e NATO-s në Korik të këti viti, që të mundemi të tejkalojmë edhe pengesën e fundit për të mund të llogarisim në ftesën për antarësinë plotësisht tonin në NATO. Kryetar, është me interes në veçantim me 11 janar, Parlamenti Maqedonisë aprovoi ligjin për gjuhët. Megjithatë, dje nga kabineti I presidentit refuzohet në nënshkrimi këtij ligjit.
Si do veproj kuvendin me tutje? Pa nëse I referojnë I paraqitjeve të mija publike, para prakisht, që në momentin kur ka fillu debati në shtator të vitit kaluar rreth nevojës për miratim të ligjit për përdorim të gjuhëve, gjithsesi që I referohet përdorimi I gjuhës shqipe në Republikën e Maqedonisë, unë kam paralajmëruar edhe mundësinë hipotetike që ekziston mundësia që kreu I shtetit të mos dekreton ligjin që do të miratohet, dhe në fakt kjo me vendimin e djeshëm edhe është vërtetuar ajo hipotezë. Dhe për atë arsye dhe deklaratat kanë qenë se ligji mund të marrë formën përfundimtare në janar, eventualisht në fillim të muajit shkurt të vitit 2018, duke I pas parasysh gjithë të hapa procedural që përcjellin një proces të ligjvënjes si mbas rregullave që I përshkruan në rregullorja për punën e parlamentit. Edhe në këtë drejtim, edhe pas ati aktit të mos pranimit të dekretimit ligjit nga dita e djeshme, procedurat parlamentare dhe rregullorja e punës së parlamentit sankcionon procedurat se si veprohet në një rast të tillë. Në fakt, kjo nuk është rasti I parë që një prej krerëve të shtetit ose një president shteti këtu të mos dekreton një projekt ligj. Atë praktikë parlamentare ne e kemi këtu të njohur dhe praktikat faktikisht procedurat janë që brenda 30 ditëve nga dita e miratimit të ligjit që nënkupton nëse ligji në mori verdiktin e deputetëve me 69 vota për më 11 janar, nënkupton që nga ai moment, brenda 30 ditëve, ligji duhet të rikthehet në rivotim në lexim të tretë sipas procedurës, që nënkupton se deputetët, gjithsesi parlamenti duhet të shqirton edhe një herë sugjerimet apo vërejtjet që ka shprehë kreu I shtetit dhe që kanë qenë arsye apo argumenti për mos dekretim të projekt ligjit. Kështu që si mas procedurave, në seancën e parë të radhës të regullët e cilë dhe të thiret, dhe tjetë edhe ligji për përdorim të gjuhëve I rikthyer në procedurë parlamentare, dhe këtë duhet kuptuar që ma ligji nuk ka nevoj të kalon atë procedurën e regullët në për komisionet punuese, për drejt për drejt I adresohet të plenumit, dhe me thë drejt për drejt shkon në shqirtim në plenum, dhe si mas procedurave ka mundësi që të për ato çështje që ka dhe vërejtje ose sugjerim me kreu I shtetit, të ketë edhe amendamim në atë drejtim. Kështu që procedurat mundësojnë që të rikthehet, dhe si mbas procedurave për çdo një amendament mundshëm, mundet vetëm një debat ketë 3 minutëshe dhe bas mundet. Kështu që mund shpresoj që deri në fund muajit, eventualisht në pjesën e partë të muajit shkurt, ligjit merë edhe verdiktin e përsëritur të deputetëve dhe me atë përmbyllet procesi I miratimit të ligjit, sepse mbas rivotimit ligji duhet merr minimum 61 vot për në rivotim, duke e pas parasysh faktin që ligji është votuar me 69 vota, edhe ka pas deputet që kanë qenë që nuk kanë qenë prezent gjatë votimit, ajo nuk kupton që është I siguruar minimumi për 61 votave, por mund edhe të rritet numri kundrejt asaj që të jenë deputetë prezent, kështu që është e siguruar mundësia që të votohet ligji dhe me atë shpallet nga gazetën e zyrtare dhe fillojnë afatet e hyrjes në fuqi të ligjit. Me rastin e aprovimit këtij ligji në parlament, pati reagime pozitive nga Shqipëria, kuptohet edhe nga Kosova, por edhe nga liderët aktual shqiptar nga Maqedonia, se është një arritur e madhe. Nëse bëjmë një krahasim, krahasuar me numrin e shqiptarëve në Maqedoni, kuptohet 10 minoritetit pakicës sërbe në Kosovë, cila është 4-5%, kur atje që I kanë e drejta e gjuhës, po thuaj është në çdo instancë, çdo vend, çdo lokalitet edhe aty ku janë 100% shqiptar. Kisha lutën, nuk po ju fajsoj juve me qeni ju pas 9 kryetarëve Maqedonas jeni I pari shqiptar në parlamentin e Maqedonisë, apo pas vitit 99. Një vlerësimi juaj, ju lutën. Dhe pas vitit 90, në fakt në sistemin plural jam shqiptari I parë në detyrën e kryetarit të parlamentit dhe krahasimi I statusit në kuptimin e bërë Maqedoni dhe Kosovë, mendoj që nuk është krahasim I duhur për faktin që burimi I çështjeve buron nga dy dokumente në thelb të ngjashme për shkak të asaj që ka ishte burimi I dokumenteve në kuptimin që mbas luftës 2001 këtu në Maqedoni, me marrëveshjen e Ohrit u përcaktuan kornizat e fakt, në fakt të asaj se çka dhe si
rregullohet statusi juridik I shtetit në kuptimin e përcaktimit kushtetues dhe në preambull nëse I referoheni Republika e Maqedonisë definohet si shteti I përbashkët I popullit Maqedonas, pjesë popullit shqiptar që jeton në këto troje këtu dhe popujve tjerë pakicë ose pakicave tjera që janë më të vogla se dy komunitetet më të mëdha, gjithsesi që janë në 20% dhe kjo është definimi I marrëveshjes së Ohrit. Nëse I referoheni statusit në Kosovë, atje është dokumenti I aktisarit që ka një thelbësi tjetër të sistemit politik të ndërtuar dhe këto krahasime nuk mund të bëhen, këto paralele nuk mund të hiqen mbi atë bazë, mirë po për faktin që Marrëveshja e Ohrit rregullon çështjen e nevojës së rregullimit të zyrtarizimit të gjuhës në nivel të shtetit, gjithsesi të rregullimit të përdorimit zyrtar të gjuhës shqipe në nivel të shtetit. Ishte nevojë imediate që ligji ekzistues që ishte dhe që u ndryshua, do të thonë është piratu vitin 2008 fillimisht ligji për përdorim gjuhëve që flasin së paku 20% të qytetarëve, ashtu siç është definuar në amendamentin 5 të kushtetutës me ndryshimet që u bën me Marrëveshjen e Ohrit. Dhe me plotësimet që u bën vitin 2011, mbet mangët çështja e përdorimit të gjuhës dhe aplikimit të saj praktik në institucionet qendrore të vendit, kundrejt komenteve ose interpretimeve të ndryshme nga grupet politike ose nga grupet etnike që bëhej. Dhe pas zgjedhjeve të 2016-ës, me marrëveshje ndërpartijake të partive politike shqiptare që patën ngarruar në zgjedhjet e 2016-s, para se të fillojnë negociatat për koalicionin të mundshëm qeveritar mbas zgjedhjeve, partitë politike shqiptare u ulën dhe morën vesh për vijat e përbashkëta të programeve tyre parazgjedhore, një prej atyre vijave dhe ose pikave të përbashkëta të proklamuara në programet parazgjedhore 2016-s ishte edhe çështja e rregullimit të përdorimit zyrtar gjuhës shqipe në Republikën e Maqedonisë, gjë që rezultoi me marrëveshjen për koalicionin me LSDM dhe si obligim koalicionues ai proces është në përmbyllje të sipër. Në këtë aspekt, kur jemi të gjua edhe Akademia Shkencave Maqedonisë, po korespondon me qëndrimit herë dhe të Akademisë Shkencave të Sërbisë. Pse ky reagent kisha lut? Ka intelektual të mirë fill të cilët duhet të thonë emnin fjallën e vetë vërtet? Po, shumë një qështja e qasjes profesionale nëse logarisim në aspekt profesional si që I qasen, ka dalime në kuptimin asaj se ato aspekte dhe ato këndvështrimi janë ngarkuara me përcaktimet politike të barzve të asaj njohurie intelektuale ose profesionale nëse logaritet. Ne nuk na rëndon çështja e kuptimit të qasjes dhe mendimeve ndryshe për çështje të caktuara ligjore për faktin se kompetenca vetme për miratim të ligjit është kompetenca e ligjvënësit gjithsesi parlamentit. Dhe nëse shumica parlamentare, duke I pas parasysh gjitha aspektet e kundërthënjeve apo kundërmendimeve në kontekst të pjesës materiale të ligjit që rregullon, janë çështje për të cilat mund të merren parasysh dhe nuk mund të merren parasysh, por mbi gjitha është kompetencë imediate e shumicës parlamentare që të vendosë dhe shumica parlamentare ka vendosë ashtu si ka votuar me 69 vota pro. Dhe kjo çështje nuk nënkupton se nuk ka mundësi të hapen çështjet e rishqirtimit dhe amendamimit të mundshëm në të ardhmen të çdo një ligji, po përfshi edhe këtë ligj për faktin që njëherë duhet të jepet mundësia e aplikimit praktik të ligjit dhe aty ku do të shihen pengesat për aplikim dhe për zbatim praktik të normave ligjore, çdo mend se çdo një normë ligjore që nuk mund të gjen aplikim praktik, do të duhet të amendamentohet në kuptimin e asaj që ta bën ligjin të zbatueshëm deri në fund. Dhe këto janë çështje për të cilat ne respektojmë çdo mendim të lirë të çdo një personi, pa marrë parasysh kapricat apo ngarkesat politike të mundshme që mund të ketë çdo individ mbi bazë të përcaktimit të lirë për qasje politike për çështjet. Jeni me në prill 2017-s emrimi juaj pati trazira, u krijuan trazira, pati edhe gjakdedhje. Keni arrit të konsolidoni mirë kuvendit, po ju funksionon në nivel, keni probleme? Çështja e ndodhive të 27 prillit nuk është ndërlidhur veç me faktin që për zgjedhje për kryetar parlamenti bëhet emërtimi im gjithsisht, ajo ndoshta është marrë si pretekst, mirë po më thellë diku tjetër që ndron problemin në kontekst të
dallimeve ideologjike që kanë paraprakisht dy subjektet më të mëdha politike maqedonase në pretekst maqedonas dhe aty buron dallimin në kuptimin e asaj se çka ndodhi. Në parlament në fakt ndodhi që nuk duhet asnjëherë të ndodhë në një parlament në një sistem politik me demokraci parlamentare. Mirpo në Ballkan, domethënë gjithçka është e mundshme dhe ne duhet të jemi koshient për atë çështje dhe duhet të jemi të kujdesshëm për veprimet tona që i bëjmë. Unë mendoj që edhe vlerësimi i Unionit Evropian, edhe vlerësimi i bashkisë ndërkombëtare, po edhe vlerësimi i qytetarëve, çka është edhe më me rëndësi, vlerësimi i qytetarëve të Republikës Maqedonisë, të shumicës së tyre është që pas atyre ndodhive me mënyrën e menaxhimit të parlamentit është arritur që në kohë të shkurtë ekspresi, domethënë të vendosë stabilitet në funksionimin dhe punën e parlamentit. Unë kam deklaruar edhe për parë, për deklaruar edhe tash, që në fillim, në me thënë, kam ruajt komunikimin në profesional me gjithë deputetit, pa marë parasysh të cilit grupë politik kanë qenë ata, pozit apo opozit, pa marë parasysh a kanë qenë mbështetës të emërtimit tim, apo kanë qenë kunder emërtimit tim në procesin e votimit. A ju nënkupton që përzgjedhja ime për kryetar parlamenti ka kërkuar nga unë profesionalizm të plot në kuptimin e zbatimit të saj që ka janë procedurat parlamentare, duke pas arësysh faktit që unë jam në mandatin e 5 deputet në parlament, nuk mungojnë një urit e dura për procedurat parlamentare dhe për pas sensë dhe tolerancën e dur për në komunikim, por ati ku është dashtë të tregojt edhe ashpërsia e vendimarjes dhe e vendosmëris për zbatim të procedurave dhe rinë fund, unë e kom tregua edhe atë, dhe kjo më bën dhe më ka dha mundësin që unë të mundem të kemë komunikim të dur me gjithë subjektet politike që janë pjesë përbërse e parlamentit sot, dhe jo mundëson që në procedurat të regullta të përmbyllën gjitha projekte që dërim tani kanë qenë para parlamentit. Kryetar, negociatat për shërref emrit Macedonis vazhdojnë njën në vlugun pëthuaj gati matë malkove të fundit pas një stagnimi. Do pranoni ju shqiptarët që nësaj përket emrit të dominoj elementi slav ortodoks, apo do keni ndo një qëndrim? U mendoj që ato qëndrime janë deklaruar shumë ma herët nga liderët partijak, u mendoj që sekretar parlamenti jam, më stem, i rezervuar, por jam i rezervuar në kuptimin funksional nga detyra që këm të mos prononcojmë për të qështje, për faktin që kompetencat bas janë të qeverisë dhe përcaktimet politike u takojnë subjekteve politike, por mbi gjitha, si deputet që jam në parlament, zdo men që edhe subjektit të cilit i takoj si antarë, për edhe subjektet tjera politike që kanë prefiksin me thënë të organizimit politik të shqiptarëve në Maqedoni, njën deklaruar qartë që nuk dhe tjetë i pranushëm e më një cili ka prefiks ekskluziv nacional apo fetar në kuptimin e ndansive, por emrat e dakorduar që nuk kanë këtë natyrë të problemeve, mendoj që kam mbështetje të dur për gjeqet zgjidhjes e pranushme për të dy palët, por edhe pranushme edhe për faktorët e brendshëm që janë në vend. Jeni identifikuar si shumëherë unifikues, kur e them unifikues në shenjë respekti po ja bëj, do thot edhe nga Kosova ka vlerësime të tilla. Megjithatë elementi shqiptar, faktori element shqiptar në Maqedoni dhe këtu i përçarën si gjithë kontrojt shqiptare. Pse po na ndodhet, lutem, kryetari? Po mirë, së është çështja e pse, së është një pse e madhe që shumë më herët shkrimtarët tonë e kanë shkruajt nga një jetë në tjetër, pse ajo dilemë, dhe me thë gjithë një në konstruktin e shtetë formësis edhe përpjekjeve për shtetë formësit të shqiptarëve është që në përcjell. Mi gjitha mendoj që ndodhite fundit në proceses gjedhore, si këtu, si në Kosovë, Shqipëri, mendoj që janë momenti i fundit kur duhet të artikulojnë gjithë subjektet politike mënyrë ndryshe të organizimit dhe të veprimit politik në veçanti në periudat parazgjedhore dhe mendoj që gjithë ato pasoja në kuptimin politik që kanë rezultuar me ulljen e numrit të deputetve në parlament në veçanti këtu tek ne duhet jetë një sinjal që partit politike ndryshe duhet organizohet dhe ndryshe duhet të veprojnë në aspektet e fushatave parazgjedhore dhe asaj që ka janë programet parazgjedhore. Mi për fatë keqë atëherë kur logarite që këtë mësime mësuam, ndodhë që brenda subjekteve të reja politike që kam garuar për herë parë në zgjedhjet parlamentare 2016, pas rezultateve të disfavorshme për ta në zgjedhjet lokale në vitin 2017,
rezulton që ato të reflektojnë në ndangësit apo mos pajtimet brenda, ata e deklarojnë atë si pagadishmëri të kreve të partive të për mos me bartë përgjithësi për rezultate zgjedhore, mi për mbi gjitha unë logarisët e si çështje të brendshme të subjekteve politike, unë kom arrit që të mbaj komunikimin me gjithë subjektet politike, për edhe në këto rrethana kur brenda tyre ka për dhe me thamë mos marveshje të theksuara, unë kam komunikimin e duhur me gjithë deputetët në kuptimin asaj që... Gjana të shkojnë përpara. Të shkojnë përpara ato që ka janë projektet përgjithshme në interes qytetarëve. Ju kisha lut, fokusi i Grujevskit ish kryeministit ka qenë ortodoksizmi i çdo gjaje, po them, kur e them këtë i referohemi edhe rrugëtimit kur merr rrugë nga shkupi për Tetove, pjesë tjera do thotë, edhe në arkitekturë, edhe në martime. I rregullon këto çështje ligji apo do ta nxjerrni një ligj tjetër? Jo, jo, i rregullon ligji i pa i sapo miratuar, sa po miratuar, po i rregullon edhe ato. Është ky një fenomen që ju ka shqetësuar ju, ju lutem? Po jo që në ka shqetësuar, ne gjithnjë kemi thënë që çështjet duhet të rregullohen në kuptim të asaj që të jenë të mirëpritura nga gjithë qytetarët e Republikës Maqedonisë. Për atë qasje që ka pas Nikola Gruevski duke qenë kreu i partisë vetë dhe duke qenë kryeministri për sa vite, përfundimisht ka marrë domethënë përgjigjen nga qytetarët e Republikës Maqedonisë në zgjedhjet 2016 dhe në zgjedhjet lokale 2017 dhe mendoj që janë çështje për të cilat nuk duhet koment më tepërt. Ne si subjekt politik ose ne si përfaqësues kemi qenë koshient dhe të durueshëm që çështjet që kanë pas të bëjnë me interes të qytetarëve tanë të çojmë deri në fund në mënyrën siç kemi vepruar, duke qenë të vetëdijshëm për gjitha kapricet dhe për të gjitha strëkamzat e mundshme që mund të bëhen në procedura parlamentare, ato janë çështje për të cilat duhet punuar, menduar në të ardhmen që të kemi procedura më të shkurtuara dhe më të thukta për miratim të çështjeve. Për herë të parë, tri kuvendet e Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë kanë një kryeparlamentar shqiptar, po e them. Si është bashkëpunimi mes ju tri parlamenteve, po flas dhe komunikimi është i mirë, është i arsyeshëm apo do fthallohet edhe më tutje? Pa, çështja e komunikimit ndër parlamentar ka edhe aspektin personal, ka edhe aspektin institucional. Unë për fat mirë edhe si deputet para prakisht, për edhe si kryetar parlamenti tani, kam pas komunikim, dhe me thënë, edhe personal edhe institucional me parlamentet në Republikën e Kosovës dhe në Republikën e Shqipërisë. Ai niveli komunikimit i është shtu tash si kryetar parlamenti edhe me institucionet tjera, dhe me thënë, me qeverit përkatëse dhe me presidencat përkatëse, kështu që kam komunikim imediat me të dy vendet dhe zdo men që gjithnjë ka hapësirë për thellim dhe për zgjerim të nivelit të komunikimit dhe bashkëpunimit. Ne kemi bërë edhe grupet e miqësisë të vendeve ndërsjellta që të mund edhe në nivel të deputetëve të komunikojnë dhe të bashkërëndisin veprimet në gjitha trupet punues të parlamenteve. Kështu që hapen shtigje të reja për bashkëpunime të reja, zdo men që ne punojmë bashkarisht që të thellohet ai bashkëpunim dhe me atë edhe të thellohet mirëbesimi i ndërsjellët institucional, ndërshtetëror dhe mes qytetarëve të vendeve tona. Kisha lut vetëm edhe një pyetje. Sa i adresoni shqetësimet të qytetarëve në raport me ngjarjet e ndryshme, po i referohemi edhe rastit Kumanovës, edhe Botella, po? Po gjithsesi se ne bashkërëndisim shqetësimet e njëta sikur qytetarët, por dallojnë çështja e qasjes në atë çka është zgjidhja apo veprimi institucional për çështje të tilla. Unë edhe përpara kam thënë që Kumanova nuk është dash të ndodh Maqedonisë. Kumanova nuk është dash të ndodh familjeve që kanë qenë prekura me atë çështje. Mirëpo mbi gjitha vendimet individuale ose vendimet që janë marrë në atë formë që i kanë marrë, ne kemi punuar dhe punojmë që këto çështje të jenë në nivelin institucional ashtu siç duhet të shkojnë procedurat. Mendojmë që ka hapësirë për të punuar më tepër në këtë drejtim. Edhe kreu i qeverisë së re faktikisht është deklaruar që ka gatishmëri për një rihulumtim ndërkombëtar me cilin dhe të vërtetoheshin gjitha çështje që ju jeni i gatshëm, pranoni një hetim ndërkombëtar? Por nuk është çështje se un apo institucioni si parlamenta pranon nuk pranon, janë çështje të procedurave, varësisht për asaj se ku kanë mbërrit procedurat të themi të rregullta gjyqësore.
ekspertët juridik I kanë parasysh dhe I njohin më mirë ato procedurën në kontekstin asaj që ka janë procedurat vendore dhe kur mund të zbatoj dhe të kyqen më stemi ndërhyrje ndikimet apo ofertët për ndihmes nga komunitetin ndërkombëtar dhe ato ka procedurat për shkrumet të qarta se si arrije deri te një mundësie e ofrimit të bashkëpunimit dhe ndihmesës nga faktorë ndërkombëtar. Ata janë të rregulluar me norma ndërkombëtare dhe unë besoj që institucionet përkatëse, po që se e kanë dëshmëri që e kanë shprehë deklarativisht, janë çështje që duhet edhe institucionalisht të drejtohen në organeve ndërkombëtare. Unë mendoj që kjo çështje do të ndoshta edhe do të hapet gjatë takimit bilateral të dy qeverive, e cila është në përgatitje si për në veçantë qeveria e Kosovës dhe Maqedonisë. Dhe besoj që këtu ka hapësirë për të biseduar, por në kontekst të parlamentit, mendoj që ato vendime nuk I trajton parlamentit dhe nuk I nënshkëtrohen në procedurës parlamentare, sepse si mbas rregullave ligjive këtu është përcaktuar që ajo është kompetencë ekskluzive për shtetin ekzekutiv. Ne si parlament nuk kemi dilema, po që se qeveria I drejtohet në atë formë institucionale çdo një institucioni tjetër ndërkombëtar. E përmendet kryeministrin aktual Zaev. Në fushatën zgjedhore dha premtime se do ta zgjedh rastin monstra. Po heshtet tash apo jo që heshtet, vazhdimet? Jo që heshtet, është çështje e vazhdimësisë së procedurës. Do thot procedura nuk është çështje që hecet, por është çështje që do të ripërtrihet procedura. Janë përcaktuar me sa kom njohurit edhe datat e vazhdimit të seancave gjyqësore të përsëritura me gjykatës së ri. Dhe është çështje që duhet të përcjellim ecurin se si dhe çfarë do të vërtetohet ose do të kontestohet për asaj çka është procedurë parapame gjyqësore. Si pushtet I pavarur gjyqësia është organ I veçantë dhe ne si pushtete të tjera vetëm se në aspekt të mikqyrjes në kuptimin e ecurive konkrete dhe nëse lehet hapësinë që ka dilema të reja rreth çështjeve, atëherë parlamenti ka kompetencat e ngritjes së mundshme të një komisioni, do të thonë anketues, i cili do të mund të vërteton gjitha ato aspekte. Kryetar, faleminderit shumë, suksese dhe gjithë mirat. Faleminderit juve. Faleminderit. Faleminderit. Gjithashtu.